2024 do të jetë prova e zjarrit që kjo të mos na kthehet në bumerang. Pasi bëri bilancin e vitit që lan pas, ministri e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro tregoi parashikimet e tur operatorëve dhe masat e ndërmarra në mënyrë që fluksi i turistëve të mos kthehet në bumerang për vendin. Kumbaro ndal tek turizmi elitar. Kjo është arsyeja pse duhet të synojmë turizmin elitar, që të mos kërkojmë rritje sasiore, por rritje cilësore. Tur operatorët privat flasin për një rritje, shifre kam të muajt e torë 2023, për një rritje për 25% të kontratave, edhe të kërkesave. Këto janë lajmet mira, ama sigurisht ne nuk mund të dalim dhe themi nuk duam ti e një turist masiv, ti e një turist që nuk harxhon lekë, që ti s'do futesh. Sigurisht ky është një seleksionim që do të bëhet në dy mënyra. Në radhë parë, duke rritur ne cilësinë e shërbimit, duke rritur ne standardet. Viti 2023 ishte më i miri për turizmin, duke i sjell vendit sipas Bankës Qendrore 3.2 miliardë euro. Shqipërinë vizituan 10.1 milion turist nga të gjitha kontinentet, por europianët zum vendin kryesor. Turistët spanjollë nuk kanë qenë turist tipik, ose kanë qenë krejtësisht të rallë deri 2 vjet përpara për Shqipërinë. Kemi një rritje me vitin e kaluar prej 92% të vizitorëve. Hollandezët janë rritur me 35% me vitin e kaluar, italianët me 56%, anglezët me 42%, gjermanët me 66%, turqit me 110%, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, të cilët në shifrat e këtij viti rezultojnë që janë kthyer nga 2 nga 3 herë. Numri më i madh i turistëve u përqendrua në Bregdet, arsye që sipas ministres Kumbaro, aplikimet për plazhe private këtë vit janë mbyllur më herët, ndërsa sipërfaqja e detyrueshme e plazheve publike është rritur. Zonat e mbrojtura ishin një tjetër tërheqje për të huaj që vizituan Shqipërinë. Ato pritën 4.5 milion vizitorë. Një ligjëri po përgatitet për zhvillimin e tyre. Mi pasur shumë, po themi, kontradikta, të cilat janë shumë të shëndetshme, shumë të kuptushme, sepse në një territor që ndodhet brenda një bashkie të vogël, kryetari bashkisë nuk ka pothuajse fare kompetenca në administrimin as të ekonomisë pyore, qoftë edhe për druziarin. Sfida është, se thash që në fillim, që në këtë Shqipërinë e vogël edhe të ruajmë vlerat e jashtëzakonshme dhe pasuritë natyrore, por edhe të krijojmë ekuilibrin e duhur për zhvillim, qoftë nga komunitetet, qoftë nga sektori privat. Përveç si vitin e turizmit, 2023-shin, Ministria Kumbaro e cilësoi dhe si vitin e vjosës. Këtë vit, 80 milion dolar nga Banka Botërore do të investohen për pastrimin e saj nga yrat e ndotura, ndërkohë do të nis puna për ta futur në UNESCO.